Si të shmangen thinjat e parakohshme të flokut, shkaqet kryesore të shfaqjes dhe ushqimet që i luftojnë. Flokët thinjet kur trupi resh së prodhuar i pigmentin melanin, që është përgjegjës për ngjyrën e flokut. Bëhet fjalë për një proces natural që shkon krah për krah me moshën. Tradita shqiptare i quan flokët e bardha si shenjë fisnikërie, por ata që i mbajnë thinjat, sidomos në moshë të re, duan disa përgjigje se pse u ka ndodhur që të zbardhen para kohe. Shkaqet kryesore të shfaqjes së thinjave. Ekspertët kanë identifikuar disa shkaktar të cilët zbardhin flokët. Sipas të dhënave, mungesa e vitaminave B12, zinkut dhe bakrit shkaktojnë shfaqjen e parakohshme të thinjave. Këto ushqyes ndihmojnë në procesin metabolik që u jep flokëve ngjyrën natyrale. Në shumë raste, faji pas shfaqjes së hershme të thinjave qëndron tek faktori gjenetik. Në këtë rast, thinjat janë realitet i pandryshueshëm, ndotja e përditshme që rrezikon flokun e dobëson shumë atë. Këto goditje qimpasnjëshme shkaktojnë eventualisht zbardhjen e tij. Radikalet e lira që prodhohen nga pirja duanit shkaktojnë stres oksidues që dobëson prodhimin e melaninës dhe nxit zbardhjen e flokut. Tensioni i lartë, stresi dhe ankthi janë ndër shkaqet kryesore të zbardhjes së parakohshme të flokut. Flokut që bien si pasojë një ndodhje traumatike apo stresuese mund të rriten sërish, por kësaj herë të thinjur. Ekspertët thonë se njerëzit që vuajnë nga tiroidja kanë tendencën të thinjen para kohe. Ushqimet më të mira kundër thinjes së flokëve. Bajamet duhet të jenë pjesë e regjimit tuaj ushqimor, sepse janë shumë të pasura me vitaminë E, e cila është shumë e rëndësishme për shëndetin e flokëve. Arrat janë të pasura me biotin. Kjo vitamin ul numrin e thinjave dhe përmirëson paraqitjen e flokut. Spinaqi, selinoja, specat, lakra, kastraveci dhe barishtet janë shumë të pasura me vitamina dhe minerale të cilat ushqejnë flokët dhe pengojnë shfaqjen e thinjave. Salmoni gjithashtu është i pasur me selenium që ndihmon në prodhimin e hormoneve të dobishme për flokun tuaj.